Skandali Zagani është në fokus të medjave italiane. E përditshme Il Secolo XIX ka kushtuar një artikull lidhjeve të i shefit antidrogës në Fier, Dritan Zaganit, dhe punojnës të ambasadës italiane Ana Poggi, e cila ka mbajtur dhe një post të lartë drejtues në policinë italiane. Gazeta ngre pikpyetje pasi shkruan se në momentin që shpërtheu skandali Zagani në Shqipëri, në ambasadën italiane ka patur disa ndryshime. Ana Poggi, përgjegjëse për koordinimin me Interpolin në luftën kundër trafikut, u shkarkua dhe u dërgua në detyrë në Lubjan. Në artikullin me titull Policia e GT dhe skandali shqiptar, autori Grasso ngre pikpyetje se pse Poggi u lëviz nga ky post pikërisht në këtë moment. Dritan Zagani është arrestuar për dekonspirimin e informacionit duke ia dhënë atë policisë italiane. Në intervistën e dhënë përpara ratisjes për mediat në Shqipëri, Zagani thekson se telashet për të filluan pasi ai denoncoi një trafik droge në të cilin rezultuan të kenë lidhje zyrtar të lartë. Ti e dyshimi janë hedhur deri te ministri Tahiri, targa e makinës së tij përmendet gjatë intervistës së Zaganit. Zyrtari i policisë u arratis pasi ndodhi në arresht të pijak dhe ndodhja e tij nuk dihet.